Qa po shkollë kërë hinë 4-të-nishë kërë hinë Gjermoni, atë për dirë Serbia o konë që hinë Gjermoni, që atë e konë Shqimis, o konë Abdullaj Gashi. I pare mësus, edhe mësus i maj mirë për në Kosovë, për qatë kodë, bërë sa ma për menë edhe sëtë. Pa shasë duhet të nëvarë djallë. Në suj mirë, në qkeqë. O da është me gatu, që aty, o konë shpje me gatu, i më kanë prit ata punëtorët që kanë da është me shku më punu. Aty në rhije, e më marë djepi në shpinë, e më gjithë thmi më shku më dektejnë, dhe në kësham. Në kësham, kur i arë dhe da është me qitë bukën për shëta që dërë me hongë e darë. Me përësi që le të din që jemi një fejë, një kompë, një adhle e me dash një një tjetërin e me mu dashnu nër veti e me s'mu kësu nër veti. Veti po t'kallëgjoj me qka i këmë rritë të minë. Ja shta që t'i sufi, ne këmë rritë me grizë, i këmë bje grizë. Që tjerë vetë të në veje këmë pjekë milë grytë kështu, edhe ja u kemë përzi sukur halvën. Ja u zishën në gjezve dhe mërë. Në njëtë në kamojtë Idikoti. Ashtu? Dhe ndos Meria. Edhe më kamojt Zoti që me shonë në hu. Sigurisht. Edhe më kamojt, edhe sotë të tepër me thonë më kamojt Gruja. Unë e kom punu me dekterat dikun 55-6 me kërdunit. Ai vesh rati ka pas. Tekrit. Tekrit, kejt dun, me osa, me kejt dhe unë dunit ka pun. Bashkallakun, harmonin e ka mojt morali, respekti. Natë ku, morali, respekti, daj djetrit, daj mësusit, daj të në këtyne, daj doktor, mjekut, daj djetrit, daj abanzis, mikut, o kon një dhel, në një. Përësis që të ruin të ditën e mëshme, të ruin respektin ndaj prindve, ndaj vlaznive, ndaj familje, ndaj gjithve të ruin respektin që kemi posë për porën.